Dafina Zeqiri dhe Rita Ora në një bashkëpunim. Dafina Zeqiri dhe Rita Ora janë dy këngëtarët shqiptare më të dashura për publikun. Me sa duket, dyshja janë duke u bërë gati për një bashkëpunim mes tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një status nga Rita Ora, ajo u shpreh se këngëtarja shqiptare, në të cilën do dëshironte të bashkëpunonte, ishte Dafina Zeqiri. Se a do të ketë bashkëpunim mes tyre apo jo, na mbetet të presim.